kërcej me balerinën, por gruaja e turpëron në dajak. Kjo botë është e larmishme dhe her pas here dhe me raste nga më të ndryshmet. Këtë gjë tregon një video e filmuar në Itali. Në video shihet se si një person tenton të kërcejë me një balerinë seksi. Deri këtu çdo gjë është okay, në rregull. Disa minuta pas kërcimit ndërhyn bashkëshortja e burrit që po kërcente me balerinën. Ajo e ka marrë me shuplaka duke e larguar nga balerina seksi dhe duke e turpëruar në sy të njerëzve që ndodheshin aty.